100 student nga Kosova, Shqipëria, Preshova e Maqedonia janë përfitues të bursave nga Fondacioni Humanitar Golden Eagle. Të gjitha mjetet janë të buar përmes shitjes së produkteve tona, pa rrit koston e tyre dhe pa e rëndu xhepin e konsumatorit. Kriteri kryesor ka qenë gjendja sociale ekonomike, përkatësisht nga 100 student në total, rreth 65 student janë të cilët marrin asistencë sociale, 6 prej tyre janë student me nevojë të veçanta, pjesa tjetër është student të cilët nuk kanë prindër, si dhe student të cilët kanë prindër me nevojë të veçanta. Shuma total është 72.000 euro. Studentët bursist shprehen kënaqësinë që i u dhën mundësia për studime fal bursës së Fondacionit Golden Eagle. Jam e lumtur që kompania Afrotex ka bërë një shpërndarje të këtill të bursave, të cilat ju ndihmon studentëve dhe këtë bursë do ta shfrytëzoj për studimet e mia të vazhdueshme. Lërsoj shumë këtë aksion nga kompania, sepse unë me këtë shumë mund të vazhdoj studimet e mia, jo vetëm për këtë vetë, për edhe vite tjera shpresoj që studimet shkojnë sa më mirë. Normalisht që vlerësoj shumë, është një çmim shumë i rëndësishëm për mua dhe jam shumë e lumtur që jam fituese dhe pjesë e kësaj dite sot. Dhënia e bursave u vlerësua edhe nga kryetari i Suharekës Balim Muharremaj. Besoj që këto bursa sadopak ta lehtësojnë jetën e studentëve, një shpirtësi në mi falendrua kompaninë për ndihmën që kanë studentët, por njështu edhe studentët mi urojnë sukses edhe me shpirtësi mi urojnë festat e fundvitit edhe një argurim të gëzuar. Kjo është hera e dytë që Fondacioni Golden Eagle jep bursa për student. Në këtë fondacion zotohen se nuk do të ndalin për krahjen e komuniteteve të caktuara edhe viteve të ardhshme.